Ishte viti 2017, po zhvillohej gara e balotazhit për të parin e komunës së Ferizajt. Në debatin zgjedhor debat për nimet të vitit 2017, kryetari aktual i Ferizajt, aso kohë kandidati Agim Aliu, pat deklaruar se nuk do të punsoj askënd me kontratë mbi vepër për pozita të shërbjesve civil, sepse ky veprim është i paletshëm. A kemi me po që keni me punësu punëtor me kontrata mbi vepër për kategoritë profile që ekzistojnë në komunë? Jo, sepse kontrata mbi vepër është e palishme. Ne mund të kryojmë shërbime konsulente, sepse për fondet e IPAS mund të angazhojmë. Faleminderit, zëmi Aliu. Me gjithat, deklarimi kandidatit të atëhershëm Agim Aliu doli të jeti pavërtet. Raporti auditimit për komunën e Ferizajt ka gjetur se gjatë vitit 2020, kjo komunë kishte angazhuar për shërbime të veçanta 33 punonjës pa zhvilluar ndonjë procedurë të veçantë ligjore dhe se këto pozita ishin pozita të rregullta të punës e jo specifike. Avokati Admir Saliu tregon se kontratat mbi vepër nënshkruhen vetëm atëherë kur një institucion nuk ka kapacitete që pozitat të caktuara t'i zhvilloj në sektorin e brendshëm. Kontratat mbi veprën janë kontratat leqme, mirë po për tu nënshkruar një kontrat mbi veprën duhet plëcuën disa kriteret të cilat i ka përcaktu liqit, dhe më ato janë kontrata të veçanta, nuk janë si çdo kontrat tjetër, edhe kryesisht lidhen për çështje të caktuara, ku një institucion që privat ose që publik nuk ka kapacitete që ato t'i zhvilloj në sektorin e vetë brendshëm. E komuna e Ferizajt deri në fund të gushtit 2021 ka nënshkruar hiç më pak se 42 kontrata mbi vepër. Nga kërkesa për qasje në dokumente publike kuptohet se me këso lloj kontratash në Ferizaj gjatë vitit 2021 janë punësuar zyrtar kadastri, zyrtar administrativ, zyrtar tatimi, eroje pylli, aktor të teatrit e madje edhe inspektor, për të cilët nuk dihet sa a kanë dhënë gjoba gjatë kohës sa kanë punuar me kontratë mbi vepër. Avokati Ferizajas, Admir Salihu, thot se duhet vedisim që ose këtyre personave tu ofrohen kontratat të regullta ose të largohen nga skemat bugjetore. Ato jënë të pa regullt në kuptimin ligjor, mirë po nëse nga ato nuk ka posur përfitime materiale nga zyrtarë cilë t'jën punësua tërë, për shambull, ato mbesin në karakterin e pengesave ose gabimeve ose parregullësive administrative, po nuk mund të azam për shembull për shkak të kryen e kontratat dikush të ndiqet penalisht, por thjesht duhet administrata për mes ministrisë pushtetit lokal të vetëdisohet ose të edukohet që kësi kontrata ose këta punëtor ose duhet kënë marrëdhënie të rregullta ose duhet largohen nga skema e bugjetit, sepse na në komunën jo vetëm të Ferizajt, më përgjithësi komunave edhe këta personat që kanë kontrata të rregullta, shpesh herë janë të panevojshme ose kanë një kontratë të rregullt sipas ligjit, por në fakt zbojnë kurgjë. Të gjithë këta persona të angazhuar me kontratë mbi vepër në komunën e Ferizajt i kushtojnë buxhetit të komunës. Sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës, nenit 414, keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar, pika 2 thotë se personat që shkaktojnë dëm prej mbi 5000 euro dënohen me gjop dhe burgim prej 3 deri në 10 vjet. Ku pika 3.1 e këtij neni saktëson rastet kur bëhet shkelja me dashje apo me dieni të ligjit lidhur me detyrat apo punësimin e zyrtarit. Televizioni Tema ka provuar të merë prononcim nga zyra e kryetarit të komunës dhe drejtoria e financave, mirë po zyrtarët në fjalë nuk dhanë përgjigje lidhur me këtë çështje.